Tek e fundit jam martuar me një shqiptare, kombëtare në Kuqezi, 4 vite e pak. Pak muaj pas kësaj deklarate, trajneri kombëtares shqiptarizohet në të gjitha kuptimet. Strategu I Kuqezinve, italiani Giovanni De Biasi, është tashmë shtetasi më I ri I Republikës së Shqipërisë. Ka qenë numri 1 I shtetit shqiptar presidenti Bujar Nishani, personi I cili dorëzoi personalisht trajneri De Biasi dekretin presidencial që e bën atë zyrtarisht shtetas shqiptar. Naturalizimi de facto që profesor De Biasi ka pasur si shqiptar për kohësh, të formalizojmë edhe naturalizimin de jure si shqiptar të profesor De Biasit dhe më lejoni që unë këtu në praninë tuaj dhe të presidentit federatës, të stafit të federatës shqiptare, ti dorëzoj dekretin e shtetasit më të ri shqiptar profesor De Biasit. Gratuloj. 58 vjeçari ish trajner I Udinezës dhe I Torinos në Serie A bëhet shqiptar vetëm një ditë para ndeshjes kundër Armenisë, ndeshje të cilën De Biasi e ka cilësuar si më të rëndësishmen e karrierës së tij. Nga ana tjetër, futbollistët kuqezinj vun autografet e tyre tek një top futbolli, duke ia dhuruar atë numrit 1 të shtetit. Presidenti Bujar Nishani nënvizoi se ky top që mban firmat e futbollistëve të kombëtares do të zer vend të posaçëm në presidencë së bashku me dhuratat e tjera të yjeve të sportit shqiptar, siç është rasti I fanellës së Majlinda Kelmendit, xhudistes me famë botërore. Për ne është kënaqësi që tani futbollistët shqiptar janë futbollistë të vlerësuar dhe të kërkuar në tregun ndërkombëtar të futbollit, në kompeticionet e ekipeve të kategorive më të mira dhe të kampionateve më të mira europiane, por jo vetëm. Kështu që kjo tregon rritjen e një cilësie të veçantë, kapjen e një niveli të veçantë të cilësisë. Emrat e futbollistëve unë jam I bindur që përmendën dhe mbajnë më shumë sot në diskutimet e shqiptarëve kudo ku janë, edhe se të politikanëve, për këtë jeni të sigurt, dhe janë momente që juve I falni shqiptarëve, por jo vetëm shqiptarëve, në tërsi botës sportit, të veçanta, në kontributet mira, pozitivitet, bota, shoqëria njerëzore dhe çdo individ ka nevoj për ambientin pozitiv, për pozitivitetin. Dhe kjo vjen përmes aktiviteteve dhe çështjeve të tilla, siç është edhe sporti. Jo çdo kush e ka mundësinë të afroj këtë. Në radhë parë duhet të ekzistojë talenti, por talenti ka nevojë që të organizohet dhe të suportohet, të trajtohet, të trajnohet. Kështu që ju falenderoj për gjithë shka bëni, që të gjithë pa përjashtim, por dëshiroj që dhe besoj që marrë edhe miratimin tuaj, që nga ky takim ti përcjell një mesazh vlerësimi edhe të gjithë tifozëve kuqezi, cilët janë me mish e me zemër e me gjak pranë kombëtarës futbollit në mbështetje tuaj, njerëz që me pasion ju vlerësojnë, ju adhurojnë dhe natyrisht ju japin atë nxitje dhe atë motivim që ka nevojë lojtari në fushën e lojës.